Bëjnë me punë e kuvendit. Çdo parti politike brenda vetes vet ka agjendat e veta. Agjenda e kuvendit nuk preket as pak nga agjendat e secilave prej partive politike. Natyrshëm që vendimarrja për komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore në planin e këndvështrimeve apo të shprehjes vullnetit është dakordësie plot për të ngritur. Një dokument parlamentar sikurse është projekt vendimi i kuvendit për ngritjen e këtij komisioni ku do të arsyetohen qoftë objekti i punës, qoftë përbërja apo çështje të tjera të formësimit, janë në punë sipër. 95% e punës është bërë deri tani. Jemi duke saktësuar dhe një element të fundit që ka të bëjë me objektin e punës së komisionit. Dhe unë mendoj që këtë çështje do ta zgjidhim në mos brenda kësaj të njëjte në një nga seancat pasardhëse të kuvendit të Shqipërisë. Ajo që për mua sot ka rëndësi është që në fund fundit ne jemi duke diskutuar këtë çështje dhe kemi shprehur vullnetin e plot për ta ngritur këtë komision posaçëm. Dhe koha në dispozicion është e mjaftueshme që ky komision të ngrihet dhe të ketë problemi ka objekti hetimi që nuk gjen konsensus. E para nuk është hetim se ju keni mësuar me komisionet hetimore, ky është i komisioni posaçëm i reformës zgjedhore. Dhe unë nuk duhet hy, të jemi sinqert me ju, nuk duhet hy në detaje, sepse sa herë që këto çështje bëhen publike, thjesht vetëm na vonojnë kohën e zgjedhjes të çështjes. Kështu që në këtë këndvështrim unë mendoj që jemi në komunikim. Jemi ju kundër ndryshimeve kushtetuese për të shqyrtuar nga këtë komision i posaçëm? Mendimi im është që komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore adreson të gjitha rekomandimet që kanë ardhur nga raportet ose BEODIR-it. Pra, duhet ta pranojmë që kemi që nga 2015-a, mos edhe më tej, që nuk i kemi adresuar të gjitha rekomandimet që vinë nga raportet e ODIR-it. Dhe ky do të jetë objekti i punës. Dhe ne nuk duhet parajykojmë punën e komisionit. Nëse komisioni do të vijë edhe me propozime të tjera, ato të shqyrtohen brenda komisionit. Ajo që Partia Socialiste e Shqipërisë në shumicë garanton është që brenda komisionit posaçëm ka barazim mes anëtarëve dhe drejt vetoje mes dy partive më të mëdha të përfaqësuara në Kuvendin e Shqipërisë. Ky është elementi. Dhe unë besoj që ne do ta gjejmë zgjidhjen në këndvështrimin ose në themelin e hedhur prej shumë vitesh kur ka ngritur komisionet posaçme të reformës zgjedhore të kuvendit. Marrim një nga ato vendime që kemi dhe vazhdojmë punë. Zoti Ballat, tashmë që edhe ONM ka përkrahur zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut, por për miratimin e këtyre ndryshimeve kushtetuese duhet edhe vota e opozitës. Çfarë do të bëjë Partia Socialiste për të fituar këto vota? Unë nuk dua të bëj debat më për këtë çështje, as deklarata që nuk i vlejnë nevojës që ka kuvendi për të vazhduar shqyrtimin në procedurë parlamentare. Tashmë, kjo është i çështje që i takon Këshillit Legislacionit, Komisionit Ligjeve, madje dhe Komisionit të Venecias, i cili është ftuar nga ana e kryetares kuvendit për të dhënë një amikus kurje, një opinion urgent për këtë çështje dhe me sa jam informuar, Komisioni Venecias e ka parashikuar në ditët e para të dhjetorit. Kështu që le të shmangim diskutimet në publik për këtë çështje, por të prevaloj nevoja për të çuar përpara një nevojë që nuk u parashikua 5 vite më parë, por sot është në domosdoshmëri. Zoti Balla, me që do të ndryshoni kushtetutën për zgjatjen e afatit të mandatit të organeve të vettingut, a do e fusni edhe në rendite edhe kërkesën e prokurorëve për mandat të pakufizuar, ta fusni tani, e jeni pro, apo do e deni për një moment tjetër, si shta Ministri Drejtësi? Prokurorët së fakte. E kuptova pyetjen, të mos harrojmë që bëhet fjalë për ndryshim kushtetus. Dhe ndryshimet kushtetuse ka një procedurë tepër të veçantë parashikuar nga kushtetuta dhe nga libri rregullave të kuvendit të Shqipërisë. Nuk ka një depozitim me firma deputetësh, të cilët janë i vetmi instrument që fusin këtë nismë në procedurë. Dhe koha në dispozicion është e mjaftueshme sepse asnjë prej anëtarëve prokurorëve të prokurisë speciale nuk është në fund mandatit të tij, po është thuajse në fillim të mandatit. Kështu që do kemi kohë, do ta diskutojmë
jo si kryetar grupi, por si një deputet i thjesht, sepse vendimet në emër të grupit merren kur grupi parlamentar mblidhet dhe diskuton. Në këndvështrimin tim, nga eksperienca tashmë prej shumë vitesh si ligjvënës, mendoj që kjo është një çështje që meriton të vlerësohet, po të nisemi nga ecuria deri tanishme, dhe meriton të vlerësohet dhe pse jo të mos mbështetet. Por, unë nuk dua të hyrë në diskutim për këtë çështje, sepse, ju them, nuk ka një nismë të depozituar në Kuvendin e Shqipërisë, nuk ka hyrë në procedurë parlamentare dhe si e tillë, le të fokusohemi tek ato që kemi aktualisht ongoing, pra në punën e përditshme të kuvendit. Duhet ju them gjithashtu që sot ne kemi diskutuar në grupin parlamentar plot çështje që lidhen me paketën fiskale dhe me buxhetin. Duhet ju them që grupi parlamentar i Partisë Socialiste do të mbështesi plotësisht paketën fiskale dhe buxhetin shtetit për vitin 2022. Jo vetëm është buxheti më i madh që ka pasur në Shqipëria, por unë mendoj që është buxheti më i drejtë për sa i përket parimeve të drejtësisë sociale. Do të dëgjoj Partia Socialiste dhe kritika që vjen nga Rion Braçe, kolegu juaj, për paketën fiskale, por edhe për mënyrën si po qeverisni? Rioni është kolegu im shumë i vjetër, me cilin diskutojmë çdo ditë. Natyrshëm që secili nga ne ka këndvështrimet e tij apo vlerësimet e tij, por në fund fundit to janë çështje që janë çështje të vendimarrjes së përbashkët politike. Shumë faleminderit. Faleminderit.